Horoskopi ditor, një djetor, 2023. Shenja e parë zodiakale, dashi. Një udhëtim do t'ju bëjë në rrugën e romancës akoma dhe më të fort. Nëse keni një partner, do të ndjeni si kur po shihoni një muaj mjaltë të dytë. Jeni vetëm, do të takoni dikote të shantë në një udhëtim jashvendit. Mund t'ju trëmpë mendimi i përfshirjes se një mërë dhe një serioze, në vend që të shmangni këtë mundësi të artë, që ndroni të hapur ndaj saj. Nuk keni planifikuar të bëjeni milioner, por nëse kjo ju ofrohet nga dikush, atëherë gjeni mënyrën për ta studiuar këtë plan. Demi, për ju të dashur dem parashikohet se do të ketë një plan shumë të mirë financiar. Ndërkaq parashikohet se marrja një angazhimi serioz këshillohet akoma dhe më shumë. Mos e mbani kokën pas një partneri të shkuar, por keni dashur që të keni një plan më të dinjitos për veten tuaj dhe më të formuar. Injoroni personat negativ në jetën tuaj, pasi asnjë dobi nuk do ket një të ketë në jetën tuaj vëmendja e tyre. Qëndroni të gatshëm për të zhvendosur për hir të dashurisë suaj. Ky veprim do të jetë i dobishëm për ju. Binjakët, ju mund të takoni dikë të veçantë në një ngjarje fetare, kulturore apo arsimore të mundshme, e cila mund të jetë një situatë shumë e këndshme për ju. Zemra do t'ju fluturojë nga gëzimi kur të kuptoni se objekti i dashurisë tuaj është tërheqës dhe tepër i mençur. Është momenti juaj. Gafordja. Për gaforën parashikohet se puna do të jetë një burim i thellë kënaqësie. Do t'ju jepet një detyrë tepër e mirë e cila suportohet dhe mbështetet me talentin tuaj kreativ. Në fillim shefi do të kundërshtojë qasjen tuaj inovative, por më pas do ta kuptojë. Luani, sezoni i krishtlindjeve fillon herët për ju. Shkoni në përfesta, merë një pushime ma gjepës, kjo ka për të ndihmuar që ju të shkoni dhe në një takim të ndzeht. Puna mund të presë, ju dhe të jepni më shumë prioritet, shëllimeve tuaja pozitive dhe arritjeve tuaja. Virgjëresha, familja do të bashkohet këto dit dhe do t'ju jap një kënajësit e për të veçantë. Do të keni dhe mundësin të bëni dhe ditë shka e cila ka të bëj me fpashe me një ta afrëmi cili nuk e një diskutuar për një kohë të gjatë. Lënja paset të kaluarës dhe formimin një aleance dhe mos të jetë uh, qështja e frikës, atër ju do t'jeni akoma dhe më të shëndrushëm dhe të stabilizuar në gjëndjen tuaj emocionale dhe shpirtërore. Vjoj me peshoren, do t'jetë e lehtë të flisni me një mikë të ngusht ose partner romantik për shpresat, ëndrat dhe dëshira tuaja. Ndaloni së të shëndruarëni dhe vazhdoni të keni akoma dhe më shumë përpjekje për dëshira tuaja sepse gjithë gjithë do të realizohet. Akrepi Ju mund të takoni dikë të veçantë përmes punës. Pjesëmarrja në një konferencë profesionale këshillohet fuqishëm nëse po kërkoni dashurinë. A jeni tashmë në një marrëdhënie? Kërkojeni një favor ose dhuratë të veçantë partnerit dhe do të merrni gjithçka që dëshironi. Vizitoni mjekun tuaj nëse jeni duke përjetuar në një dhimbje bezdisëse dhe çdo gjë do të jetë në rregull. Shigjetari. Po kërkoni dashuri dhe do ta gjeni atë gjatë udhëtimit ose studimit. Qëndroni të gatshëm që të afrojeni me një personi i cili mund tjetë tërheqës ose një shok tjetër. Miqt tuaj do tjen të të dekorajueshëm për ju dhe do të zjeroni horizontet tuaja. Duke kërkuar që të mbani status quo, atëherë do tjeni edhe më të qëndrueshëm në veprimtarinë tuaj sociale dhe shoqërore. Brici api, një situat e dhimshme po i vjen së fundmi jetës tuaj e cila në fakt do tjetë e stimuluar nga kjo situatë. I jepin i lam të mirë të shkuar as tuaj dhe hyni në një rrugë të re. Ndjeke e një praktike shpirtërore do t'ju shëronte. Të ti jeni më shumë entuziast për veprim të rinë tuaj profesionale, por dhe për shdo hapë që ju ndërmerni. Ujori, mi ishtë ka i qenë gjithmon një burimi thellë gëzimi për ju. Këtë e periudh janë akoma dhe më shumë të rëndësishëm. Nëse ka në një fest në horizont, bëjë një vet një. Ftoni një grup njerëzish dhe do tjetë kënajsieve qanë kur të shikoni se sa mi të reja do të kryhojnë. Një lajmë i befasishëm do të dëgjohet në këtë fest. Mos u shqetësoni. Peshit do të lini një përshtypje të mrekullueshme tek të gjithë ata që do të takoni. Është një kohë e mrekullueshme për të bërë një prezantim publik apo dhe për të marrë pjesë në një fest apo dhe për të bërë një intervista pune. Vishni diçka të veçantë që u bën të dukeni mirë dhe të ndiheni rahat. Kjo do t'ju lejojë që të projektoni personalitetin tuaj në mënyrë fitimtare. Dikush do të përpiqet që t'ju shtyjë të blini diçka të shtrenjtë. Mos e bëni. Mbajini paratë e fituara me vështirësi në bankë. Ju nuk keni nevojë për gjëra shumë të shtrenjta.